Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah në falenderojmë, dërgojmë selavatet tona Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokëve dhe të gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Lutem Allahun fuqiplot dhe them Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa 'amalan wa ikhlasan ya rabbal alamin. O Zoti jonë, na mëso ata që është të dobishme dhe na bëj dobi nga e cilën e kemi mësuar dhe na shto diturinë, veprat e mira dhe sinqeritetin. Takome të nduar vëllezër përsëri në këto takime të rregullta, nuk e lut Allahun subhanahu wa taala që të jetë i kënaqur me neve, të zbret rahmetin dhe mëshirën e tij, të jenë me lajket shoqërues ton gjatë takimit këto dhe pastaj, dhe Allahu subhanahu wa taala të mos na ngrit nga këto përveç se na i ka falë gjunahet e vogla. Para se të fillojmë në vëllezër në stacionin e radhës ose në pengesën e radhës e cila i del në rrugë besimtarit në ecjen e tij stabile drejt Allahut subhanahu wa taala dhe e pengon atë, i del pengesë e rrugtimit, dikujt ja nal vrullin, dikand e ndal nga ecja komplet, dikand e rëzën e kështu me radhë, varësisht prej forcës së imanit të besimit, sa ka mundësi me i bë ballë këtyre pengesave. Para se të fillojmë me pengesën e radhës, do të ndalim në vëllezër të një çështje shumë e rëndësishme. Dhe trajtimi i kësaj çështje është bajagimi prioritet. Për shkak se si rezultat i çiti problemi, të cilën do ta ngrisim së bashku dhe do ta shohim a thua është problem, domethënë me vërtet problem. Pasojat pastaj kur po vinë, po janë të mëdha. Ai problem është në vëllezër se kur mësimet kur i ndëgjojmë, ligjëratat kur i nim, qoftë kur i lexojmë, qoftë kur i ndëgjojmë, qoftë kur na i thot dikush kur për kujtimin e caktuar, ajete të caktuara, hadithe të caktuara, ka mujt me vrejtën në vëllezër një çështje se në qoftë se problematika ose dersi ose ligjërata, tema e caktuara nuk ka të bëj direkt momentalisht me ty. Neve nuk na zën interesim. Për shembull, në qoftë se flet dikush për për zakatin. Edhe na s'kemi para për me dha zakat, domethënë s'kemi mri ala shkallën me dha zakat. Neve nuk na zën interesim kjo temë. As në duket interesant bilim. Mirë të vëllezër. Amo kush na garanton se kur kena me pas nevojë për zakatin, kena me mujt me gjetë hoxhën e me vet? Kush të garanton? Për shembull, qoftë se flasum për rregullat e namazit të musafirit. Edhe kërkush nuk e ka menën me udhtu larg dikun. As ka vizë, as në shkon kërkon, as që sajtë të sillet, ati nuk i interesimi ti për me ndëgju dhe me majt men diçka rreth kësaj teme është minimal. E tani molla po vjen kur ka dilkin në Hungari që atë kur dilshin telefonata të rënd vllaznia po vjen. Xhamati është shumë që tu me 5-6 ditë bashkë me ta. E tash qysh mi apo se unë jam mosafir, tash qysh mi shkutu namazën, qysh mi bashku. Apo edhe për shumë çështje të tjera. Pra, kur na flasim për shembull për nevojën e dijes. Ai aroni ka të derë të tjera tjetër, a burse dija, po mirë, po dija fetore. Kur fleti për rreziqet e caktuara që mund me dalë në rrugë, ai nuk i sheh para vetes momentalisht. Interesimi për mengu është i vogël. Dhe si rezultat i kësaj të vëllezër, pastaj pasojat po janë të mëdha. Edhe rrëzumjet po janë shumë të mëdha. Dhe
si tërheke vrejtës me vëllezër në këtë pikë. Unë bëja marrë veç një shembull, për me kuptu seriozitetin dhe rëndësinë e kësaj që në njëna nuk e fol. A dini të më vëllezër se pejgamberi sa më ka thonë, nuk ka pas pejgamber i cili nuk ja u ka tërhek vrejtin popullit vet dhe nuk i ka tregu popullit vet për rrezikun e Dejjallit. Dejjalli halos u dal, 1400 vjet mas pejgamberit, halos u dal. Amo ka thos se cili pejgamber i ka fol popullit tina. A se kanë ditë ata se s'ka me dala? Kanë ditë. Pejgamberi sa ka ditë se plot paralajmërime që i ka bërë ato o dasht më vërtetu në herë tani me orë puna e Dejjallit. Amo ju ka fol sahabë për Dejjallin aq shumë saqë na do të thonë për asgjë konkrete nuk flasëm më shumë. Kjo tregon domosdoshmë se dia e fesë nuk merret kur don ti. Së në gjanë vëllai, po. Ajo merret kur Allah subhanahu wa taala ta mundson. Ta ka mundsuar Zoti me një diçka, hapi vesh mirë. Hape zemrën mirë. Koncentro mirë, përqendro mirë, falendro Allahun shumë. Na po më vëllazër se çka do të thonë periudhë gjatë kohore që smajtëm derisa, po. Nashta dikuj hiç si ka po përshtypje ka punë. Ju ka duk shumë e zakonshme. Amo është humbje e madhe. E kush e din? Allah e din të ardhmen aftën. Kush e din të ardhmen? Për atë arsye po flasim edhe kur flasim për tema të fesë, o njerëz, o vllazni aftën. Kushtoni kujdes shumë. Mësimit e leximit, se nuk ka mundësi me ndaj njëri stabil në këtë dinë, në këtë feje, në këtë rrugë. Nuk ka mundësi me ndaj stabil pa pas dije, pa pas dituri për me i bë ballë, domthonë të gjitha cytjeve, edhe nxitjeve, edhe shtrembrimeve të caktuara të cilat vinë në drejtim të besimit edhe besimtarit. Dhe s'ka mundësi me nejt njëri stabil në fej, me punë dhe ibadete pa ja vdit vlerën dhe shpërblimin e tyne. Nuk ka mundësi njëri me u largu për rrezikut pa e ditë shëmtueshmërin edhe dënimin e tyne. S'ka mundësi atë. Për ata shumë e rëndësishme vëllezër me e përkujtu dhe me ditë ato se gjithçka që ka flitet për fe, o vëllazë gjithçka që ka flitet për fe, ndëgjoj mirë se Allahu e din atë bjen më ndërmen. A ki mundësi më me ndëgju, a ki mundësi më me lexu, a bashkë nashta që kur duhet, s'bjen men. Iku tani, je para sprove caktume, para një telashe caktume, para një diçka. E din që e ke një hera, mos e ki të këfjalt me selen. S'din, ke pas mundësi me vetë, s'ke vetë. Edhe bjen në gjunojnë e caktume, ose bjen në shkeljen e caktume, ose tik shpërblimi caktume. Tani hajde kthej edhe një herë ti mundësin apo po hajde ku a huaj apo me gjetë edhe herë me vetë. Problem është. Te ke sheshin kiti, një prej dietarëve, në Medinë, vallahi theke. Se kam mësuar me babën e vet, kam pas babën huaj të madh. Kam mësuar me babën e vet shumë. Theke vallahi i kena mësuar do mesele me babën, theke kur jam kon i ri. Theke ma ka marr mendja që bash krejt kot jena të i lexu. Këtë jenë ato i mësu, se kur s'kan me mvy. Wallahi, ka ardhë momente caktume, të cilat mu kanë dasht që ato informacione edhe që ajo dije ma shumë se gjithë shka tjetër. Vyna. Andaj, kjo është do si një nxitje për kujdesin e madh të çdo teme që trajtohet, edhe pse ndoshta momentalisht ajo nuk të paraqet rrezik, ose nuk është aktuale për ty, nga se nuk dihet se kur të nevojitet do më dije e caktume, nga se Allah subhanahu wa taala këtë fe nuk e ka pru për ditë caktume, veç që të ditë ju vynë, apëtën ditë tjera su vynë, ose vinë që të periudhë jetësore të vynë, ose vinë që të situatë, jeta e leviz njërin në për ngjarje, në për ndodhi, në për sfida, në për të lashet të ndryshme. Dhe padyshim një prej sfidat më vëllezër të stabilitetit tonë, të cilin jena të full, pra për me u kthy të tema, jena të full për nevojën e stabilitetit në rrugtimin tonë për të Allah subhanahu wa taala. Domosdoshmërinë e këtij stabiliteti. Kemi fol nevojën, kemi fol rreziqet, pastaj jemi hin konkretisht tek ato të cilat janë pengesa në këtë stabilitet, i kemi përmend pengesën e parë, domthonë
portën e madhe të pengesave ose grupin e madhe të pengesave të cilat janë fitnet, e pastaj kemi hinë me të i përmend fitnet me radhë, e kemi përmend në javën e kaluar fitnen e fitnen e përçarjes. Kemi përmend fitnen e përçamjes dhe kemi thënë se përçamja është një sprovë edhe fitne e madhe e cila i del në pengesë besimtarit në rrugën e tij drejt Allahut subhanahu wa taala. Fitnja e radhës, fitnja tjetër, pengesa tjetër në rrugën e besimtarit për të Allahut subhanahu wa taala e ka emrin fitnetu dunya. Fitnja e dunjas. Dunjaja është fitne. Dunjaja është sprovë. Dhe në qoftë se besimtari nuk din si me notu në detin e fitnes së dunjas, ju garantoj të nërëlezër se ka me u fundos. Nga se janë fundos shumë të cilët kanë hy në këtë deti pa ditë me notu. Pa i pyet të tjerët se çush kanë dalë në brigje, nga se deti është i madh, lakmia shumë e madhe, dëshira e njerit për me nxon sa më shumë është shumë e madhe, e përfundimi pastaj është shpesh herë i edht, ama shumë i edht. Vëllezër nderuam, edhe kjo është për asaj që thash më herët, apo dikush bakia momentalisht s'ka vëllai shumë para, apo as nuk ka shumë dënja, as nuk ka ndonjë far punë, as nuk ka thotë, "Be hoxha, apo të çfarë ne kam të telashe të tjera çfarë dënjaje." Qështu kanë thonë shumë para, po mendoj apo shumë para juve, para neve, shumë kanë thonë. Kur nuk e kanë mësuar mirë, po ndëlidhet me ato që thash më herët. Kur nuk e kanë mësuar mirë notimin në fitnen e dunjas, kur kanë pas kohë më mësu, se që tash ki kohë më mësu, se do më nësjo se s'ki shumë sfida për i dunjas, ki kohë më mësu balë, qësh më silë këto e, qësh më ja bo këto e, qëka u kjo, kur të vjetë dunjaja s'ki vak më me arë në ders, heq, ja s'ki vak më arë në ders, heq, a ki vak më arë, ja, me bo me pas atje tash a bizniset, edhe me pas atje telashet, edhe me pas logarite, gjere logarite, jo, bash puna e mëram që ka të bjen men me shkush dersi. S'ka vakt mo. Pra ta që tash ki mundësi më mësu mirë. Nga se jeta nuk dihet, sjell edhe para sprovës së pasunisë edhe dunjas, sjell para saj. E duhet me ditë mirë ç'është më notu, duhet me ditë mirë ç'është më sill. Nga se vëllezër nderuam, për gjërave të cilat më shumti Allahu subhanahu wa taala na ka tërheq vërejtjen dhe na ka thonë runu, është dunjaja. Shumë ka thonë Allahu subhanahu wa taala për dunjas runu. Nga se dunjaja, domethënë rreziku i saj është i madh. Fitnja e saj është e madhe. Zbukurimi i rrajshëm i saj është perfekt. Në qoftë se nuk din, në qoftë se nuk e kupton çka gjendet brenda saj, të mashtron, nga se i ka mashtru shumë që janë kanë para neve. Nga se është e kamuflume dhe është e zbukurume në, sa që djetarët i kanë thonë edhe kuve të sihri ha, dhe më thonë, forca e sihrit të dunjas është shumë e madhe. Dhe nuk ka mundësi njëri me definu, nuk ka njëri mundësi me definu dunjan, me e kuptu qartësin e saj, me e kuptu vëgëlsin e saj, me e kuptu shëmtushmërin e saj, me e kuptu mundësin e saj, përveç që ka përshkru Allah subhanahu wa ta'ala. Gjdo definim tjetër, gjdo përpjekje tjetër, me e definu dunjan, me diçka tjetër, është e kot edhe është i pa sukses. Andaj hajde të shohim bashkë, se sa do që na mundohu me përshkru, nuk ka dikush që e përshkru më mirë se ai që e ka kriju. E Allah subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zina. Dine, i'lamu, ka në fjalën emër urdhërore, dine o njerëz, se me të vërtet dunjaja është la'ib, është loj, azra ma shumë. Wa lahu është moment argëtus, moment qefi, wazine, edhe është zbukurim. S'ka ma shumë dënjaja.
Pastaj ka thënë Allah subhanahu wa taala, "Wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad." Edhe është një lloj gare mes juve se kush po bën më shumë evlade, kush po bën më shumë pasuni. Një lloj gare, ai e kesh bën, ky e kesh bën, ai e kesh bën, ky. Kaç. Pastaj Allah subhanahu wa taala vazhdon me përshkrimin e dunjas. Thot Allahu xhallahu xhallahu kemathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu. Thot dunja është sikur na shembulli i një shiu i cili bjen me bereqet edhe e çudit edhe kënaq bujkun me domethënë me bereqetin edhe frytet që jep. E pastaj vjen në thatësi edhe e prish krejt afër bereqeti, e thon. Edhe e gjul për toke, edhe s'ka kur gjë. Vjen zbukurim, kënaqet apo pas pak vjen në erë, në thatësi, edhe e prish ata, edhe e hudh për tokën. Fond Allah subhanahu wa taala thot: "Wa ma al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur." E jeta kësaj bote nuk është gjë tjetër posa një përjetim mashtrues. Një përjetim mashtrues. Pse o kështu? Po ti vish me nej momentet e kalume që i ke kalu. Që tasha nuk janë momentet përjetimit mashtrimit ta. Po flasëm për punë dunjas. Ke fitu je gëzu, e ke blej telefon të mirë, je gëzua, e ke këshyra, pëtën, mas pak ditë të ka po bajat. E ke blej kera, këtën, veç qita kur të baja, pëtën. Jo, sa ka. E ke ba, mas si ku, o vjetru, u bëgju, u prish, një përjetim e ke përjetu, një shpi, një tuk, një pun, qëka dhe që tjetë? Ka dunja. Thët pasaj Allah subhanahu wa ta'ala na jetë tjetër. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. شامل الدنيا سيكون شامل إني كماء أنزلناه سيكون شامل الشيء تبين del bimash i ngjashëm të parën e pastaj përfundon çish përfundojnë domthon bimt edhe bereqetet. Amma kemain Allah subhanahu wa taala ka përmend ujin në Adhazar. Është kësaj interesant pse ka përmend shembullin e dunjas me ujin. Nga se uji kur bjen i përfshin ton. Andaj fetnja dhe sprova e dunjas i përfshin ton. S'ka mundësi me thonë apo të rashin tan anë veç të onë sra. Ka mundësi? Ja, pëtën. Nuk ka mundësi. Pa të arsye dunja, do më fitnja e dunjas kur vjen këti përfshin. Na shta dikun ma pak e dikun ma shumë po, dikush e merr çadrën e mshefet, dikan e ban çull, kjo të tërë muhabet, ama kur vjen këta, pëtën. S'ka mundësi më rujt prej saj. S'ka mundësi me mu amnestu prej saj, me ik prej saj, duhet mu prek patjetër, po ajo që duhet me konë që prekja është sa më e vogël. Po Allah subhanahu wa taala na tërhek vërejtjen domthon me dunja duke tregu realitetin edhe të vërtetën e saj se është një mashtrim që besimtari merr prej saj veç çka i duhet. Nuk e merr darul qarar, nuk e merr vend që ka me qëndru gjithmonë, po e merr darul mamar, apo është e merr vend që tranzit. Ndërsa pa besimtari e merr si vend gjithmonë, nga se krejt pastaj e lidh me ta. Pa Allah subhanahu wa taala kjo na tregon se dunjaja është çështo. E vërteta dunjas është kjo. Po pse ka bëu Allah dunjan kështu pra? Pse ka bëu Allah subhanahu wa taala dunjan kështu? Allah xhaleshana na tregon në ajetin kuranor. Na tregon apo për ata vllazni njëri ditën e gjykimit nuk ka me pas arsye me asnjë formë të mundshme për devijimin e tij edhe për humbjen e tij. Nga se këtë mësimet i ka pas në Kur'an, hartën e ka pas, tregimin e ka pas, mësimet i ka pas, krejt i ka pas. Veç dunjon merr, Allah zë po tregon se është e pavlerë, po tregon se është kjo. Po më thonë, jara pse ke bën Allah zë stalën kët me thonë apo tash e mora versiosh, po s'pe di pse ka bën Allahu kështu. Jo të ka tregu Allahu xhallahu shanu. Andaj thot Allah subhanahu wa taala, inna ja'alna ma'al al-ardi zinatan laha. Na thot krejt ka kombitok që na bë zbukurim. Çush e përmend në ajete tjera. Pse thot Allahu subhanahu wa taala linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Me pa cili prej tyre po din më sill më mirë në raport me këtë dunjë. Cili po bën punë më të mira. Cili po din me notu më mirë. Cili po din mos me u përly. Unë jam marrë shpesh shembull, ky shembull po më dai kështu pak më shumë i oda, po
më kujtohet në Allazur, jam kom në shkollë, kena pas shkollën larg atje në fshat. Edhe kum pas një shok ecshëm bashkë me ta. Në bon kolshëm edhe bashku shkojshëm e bashku ktheheshëm. Kur ktheheshëm në Allazur të shtëpia. S'ka pas rrugë në atë kohë duke në perarën, në përllaçën e për male, ku za larg. Kur ktheheshëm të shtëpia, ai të duar Allazur, një të rrugë ecshëm, ama aty në asnjë pikë llaç për mas nuk i bike. Wallahi apo. Mu deshi kom vike lloçi. Një të rrugë ecshëm. Ama ai dike me ecë mirë, po do janë ecën edhe ecën e ka pedanta, tak tak. Dikush hec haparon pas. E tani është problem. Nga se kjo ecje shkakton përlymje. E sidomos kur gutet njëri shumë problemuru. Pra ata zakonisht në vëllezër njerëzit kur bojnë keq, në tregtie, në punë, në gjallënie, në dunjë, kur duhen me mri shumë shpejt. Se kur do me mri shpejt për e herë, tani aty s'ki qare pa dhon shlajfa. E çdo shlajf është përlymje. E çdo përlymje duhet pastrim. Se son hen ashtu të njerëzit, se jemi llaç, s'pranon. Dunja që kjo vëllezër. Ecje shpejt përlymje. Përlymja don xheneti s'pranon përlym. Do të më pastru tani. Për ata Allah subhanahu wa taala e kena bë dunjon me këto me pot, cili po dini me ecë më mirë në ta, cili po dini me nëtu më mirë për ata, në ta. Për ata ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam, inna ad-dunya hilwatun khadira. O dunjaja është ëmbëlsi e gjelbrume. Është shumë interesant, pse kanë ardhur këto dy terme? Është ëmbëlsi e gjelbrume. Amel, se ja do njërit amel, për organizëm. Gjelbërt për sy, nga se i vetmi e vetmi janë ngjyrë që e pushon synin, edhe kënaqën synin ta është e gjelbra, bardha boll ka vlerë edhe asi, po kur dish mbar do të më gjit syza në burr. Se reflektimi është reflektimi i madh, Andaj ka ardhur ëmbëlsi e gjelbrume. Kjo ka një kuptim. Kuptimi i dytë është se të dy ato prishen shpejt. Edhe ëmbëlsira prishet shpejt, edhe gjelbrimi shkon shpejt. Sjep. Vjen se të janë istatësia i ku gjelbrimi. Andaj, na ka treguar Allahu subhanahu. Pastaj ka thënë pejgamberi wa inna Allaha, se po flasim hala pse dunja e kësaj se Allah e ka bërë sprovë. Pastaj ka thënë pejgamberi wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, Allahu ja u kalon dorë juve. Kështu përkthehet, ja u ka dhënë juve. Prej gjeneratën në gjenerat, pej njëri, pej grupin grup, ja kalon dunjon. Po që këtë dunjar të vëllezër janë bë kërsh njerëzit përpara. Kërsh e kërshmor janë bë për çeton. A kanë marrë me veti. Kërsh janë bë me lufta, me betere, me tuk, dunja. Mustakhlifakum fi, Allah ja u ka dhënë dorë, ja u kalon juve. Pastaj ka thonë fa yanzur kayfa ta'malun. Nga sa Allah don me pa çka po bani ju me çë dunja. Çka bani ju me dunjan? Qysh e trajtoni ju? Qysh veproni ju me ta? Pra është sprovë. Mirë, qysh ka vlerësu Allah dunjan? Na e dim qysh e vlerësojmë. Na e dim, sa do që të mënumë, vallahi na e dim sa e vlerësojmë dunjan. Vallahi vëllaznia, vlerësimi ju ndaj dunjas është interesant. Do t'ja përmend një shembull pak më poshtë. Shumë shembull për një që ka ndodhur sot. Ishme larg. Thot Allah subhanahu wa taala, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, hadithin që transmeton Tirmidhiu, "Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi janah ba'uda." Vallahi këto hadithe fatkeqësisht është se na edhe kur i lexojmë mendoj që pak i besojmë. Megjithëse s'po i lexojmë hiç, po edhe kur i lexojmë mendoj se pak i besojmë. Jo me besu në aspektin e tekstit, na thonë po ka thënë pejgamberi, po në aspektin praktik të saj. Ka thënë pejgamberi alayhis salam, në qoftë se dunjaja, krejt çka ka dunjaja. E tash sa kiti pe dunjas? Sa kiti pe dunjas? Thot pejgamberi, në qoftë se krejt dunjaja kish pas pesh te Allah subhanahu wa taala sakrahu ini mushkaje. Sakrahu ini mushkaje. Thot Allah subhanahu wa taala nuk ja u kishqu pa besimtarëve asnjë pikë shi. Po dunjaja ka dhe ma pak vlerë se sa kaq, pra ata jep zotë shije, jep ta nafësës. Nuk është kriteri i vlerësimit kjo. Pastaj thot pejgamberi alayhi salatu wasalam,
e dunja mel'une. Dunja është e mallkume. Mel'une ma fiha. Këtë që ka konta. Pastaj i ka përjashtu. Illa dhikrullah. Përveç asaj që ka të bëjë me Allahun subhanahu wa taala. Au alimin au mutaallim. Mësues edhe ai që mëson. Çto janë ato që bojnë dunjon interesant. Mos më ka çito, çka kish pas dunjon interesant. Pa atë e dini të mërdhëzër, sahabi kur apo me deka unë, pa tjetë marak për dunjojnë e sanbe, Allah ka thonë, kur gjallë, po mjesin tri gjana po mjesin marak, ma për tjerat, ja, kam po mjetë marak me në gjinun të nëzeta, po mjetë marak për dunjas më falë në natën në teftëfta, edhe po mjetë për marak dunjas vlazni laku i mija, pëta që knaqë që shkrullësh me full me ta, me bu muhabet me ta pa interes dunjaje. Qito se për tjetër bashkët, kur gjë për shtypje së mbanë. Për ta ka thonë pejgamberi pra dunjaja është illa dhikrullah au alim au mutaallim. Ka thonë Sejid ibn Musayyib dunjaja e poshton secilin i cili anën ka aja dhe e ngrit secilin që largohet prej saj. Shumë definim jashtëzakonisht interesant. Dunjaja e poshton secili që ngan masaj. Secili që tërhiqet prej saj, dunjaja e jep zot në lëk. Edhe e ban të pa nënçmum. Andë krejt këtu, Allahu subhanahu wa taala të mëvdhazër, dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka bë krejt këtu paralemrime, i ka bë veç me na kallëzu me uru për i saj. Jo me lan këto krejt. A kuptum? Jo me lan, po me uru për i saj. Me kuptu rrezikun e saj. Me kuptu sa është e rrezikshme. Përndryshe, Allahu subhanahu wa taala ka nxit në kërkimin e rrezikut halal, në punë, në gjallëni, ka nxit Allahu subhanahu wa taala. Për arsye Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an: "Huwalladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi." Allahu xhallahu ka thënë, Allahu xhallahu është ai i cili ka bërë tokën në shesh, të punueshme, të gjallënueshme, ka thënë famshi fi manakibiha, ecni për ta. Nuk ka menajt. Ecni për ta. Këto është një pjesë a jetit është e mrekullueshme. Ka thonë Allah subhanahu wa taala: "Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi." Ndërsa hani për rrezikut të Allahut. Me çdo rregull gramatikore të vëllezër, edhe të formulimit të fjalisë që to, Allahu xhallahu është dashur me thonë, "Esni në tokë hani prej saj", se Allah po thotë në tokë punon në tokë. Apo çatu e ki rrezikun. Ama po thotë pastaj hapi rrezikut të Allahut. Me kuptu se ti punon tokë, ama rreziku është nalt. Apo ti duhet me punu, ti duhet me angazhu dhe ti duhet me dhon mundin e tij. Pa ata ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam: "Ni'mal malu salihu lil mar'i salih." Sa pasuni e mirë, ka thënë pejgamberi sa është ajo e cila është në dorën e robit të mirë. Pasunia e mirë e posedon robi i mirë, nga se din si me menaxhu me ta edhe din si me e shfrytzu. Për me tregu tu Allahu se kjo dunja është e pavlerë. Për me tregu se kjo dunja është e pavlerë. Na tregon tu Allahu një fakt edhe një argument që zakonisht neve na ban fitnë shumë. Edhe kogja problem është besimtari me ditë me usil karshi që saj. Kur të shesh për shembull të vëllezër njerëzit në përgjithësi, sot të na, po dhe në botë, kush ka pasuni ma shumë? Pasuni ma shumë kanë jo besimtarët. Ata cilët nuk e pranojnë Zotin. Me të li farë ideje ose me të li farë arsyetimi. Po edhe të na, kur të këshyrë do, të në shë besimtarin e shkrejt, për shembull, sa munohet me punu i shkrejti. Edhe në fund me nëzja delë vëllau, me majtë familjen, i shetë atjerë të ajë, zëtë. Për një postim, për një postim në Instagram, në filan futbolisti, po i marke me ku e di me mijem, postom do shta miliona eura. Nërsa te që të kynë sejtë, thua Allahot, la ilahe illallah, s'ka.
s'ka pare. Këta në qofë se njëri nuk din nërë dhe me mendu mirë, është këgja fitne, fitne është, fitne. Nga se që kjo fitne po ishte njerëzit në harame, dhe të më mendu ma poshte, po ishte njerëzit. Pra vëllezër ndëru, argumenti më i fuqishëm se dynjaja është e pa vlerë, është kur Allahu me bëllëk ja jep atyre cilët e shajnë Allahun. E kuptum? Argumenti më i madh se dynjaja është e pa vlerë, është kur Allahu subhanahu wa taala ja jep atyre të cilët e shajnë Allahun. Me pas vlerë se u kish dhënë. Se u kish dhënë. Qysh nuk e jep Allahu imanin? Pa u pendu. Po ne kanë të pyetën tonë, po jam e besimtar, po edhe pishoj Zotin. Të dyja s'kuajnë dyja në njëjtën kohë. Pa ta thot Allahu subhanahu wa taala. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Mos çuditin ty, mos të mashtrojnë ty, domthon numri i madh i evladëve dhe i pasunisë Allahu ja u ka dhënë atyne. Domthon pa besimtarve. Thot Allahu xhalla shanu inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum. Allahu xhalla shanu për mesaj po don vetëm i dënuar ata kur më shumë. Mja ushtu azabin. Pra ata kena përmend në vëllezër nëse ju kujtohet. Dhe kjo është rregull shumë e rëndësishme që duhet me mbajt mend. Në qoftë se e sheh dikan prej njerëzve të cilët punojnë punë që Allahu nuk është razi me to. Dhe Allahu po i qen atij të mira dhe pasuni, edhe pushtet, çka do qoftë, dije se Allahu nuk pjaqen ato si shajt e dashnisë ti ndaj tij, po pjaqen për me e fundos hala ma poshtë në dënim edhe në xhehenamin e tina. Ndërsa në ajetin tjetër Allahu subhanahu wa ta'ala na flet dhe na thot e yahsabuna annama numidduhum min al-mali wal-banin. A menojnë ata se domthon kjo zemërgjërsia jone, se shtrirja jone që aty ne ju kena dhënë pasuni, ju kena dhënë evlad, është se aty ne pja ushtot të mirat, kurse se. Ndërsa ajeti tjetër vëllezër nderuam, është pe ajetër që mendoj është pe ajetër që besimtari duhet me e majt men, e duhet me mësu, e duhet me kujtu, e duhet me pas parasysh gjithmonë. Për shembull vëllezër, e ki një kojshi s'është besimtar. Edhe për ditë ty quar në sabah, po në gjallë në ki qatë restoranën sa ki. Ai jo që i kanë orë të mira, po me shpi, e me kërtri, e ju veç kaq, po edhe kulmat, edhe shpia, edhe shpien e ka me ari. Ari, krejt. Krejt, qka ka njerës pa besimtar, e kanë qështu. Ndërsa pa besimtar, ndërsa besimtar, qështu qëshina, qështu qëshjanë, se cili qa që e ka. A nuk ishko fitnë në vëllë dhe zëgja? A nuk ishko spruva? A ishmet në kush, a nuk ishmet në kush në safa kënete në aja? Me tho vish banu qështu sina, se krejt i ki qështu, ata, po. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala. Walaula an yakuna an-nas ummatan wahida. Në qoftë se njerëzit, thotë Allahu xhalla shanu, mos me paskon se njerëzit ishin bë fitne, edhe këtë ishin bën fenë e tyne. Këtë kishin lakmu fenë e tyne. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala la ja'alna liman yakfuru birrahman. Kishëm ja u bën aty në cilët e mohojnë Allahun. E mohojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Li buyutihim saqfan min fidda. Edhe kulmat e shtëpiave tyne, edhe shkallët në cilat ata ngjiten brenda shtëpiave tyne, kishëm ja u bë me ari dhe argjend. Kishëm ja u bë me ari dhe argjend. Mos me kanë që tutën për këtyne kojshive të shkrejta, për neve Allah subhanahu wa ta'ala, e ban një far baras peshe. Për ndryshe mos me kanë që kjo, lakmia edhe bim fitne edhe sprovo me ta, sa për që ka vlerë të Allahu, edhe kulmat, edhe shpijat, edhe shkallë që u kishë ba Allahu subhanahu wa ta'ala me ari. Ata kjo nuk është asë një herë, dhe më thonë, kriter i vlerësimit të saktësisë së rrugës tonë, ose të vërtetësisë së thirrjes tonë. Kur e kupton të vëllezër, besimtari krejt këtë dëvërtet, dhe këtë sprov, dhe këtë përkufizim, këtë shembuj dhe këtë të vërteta që Allah subhanahu wa ta'ala i ka përmend,
Na intereson shumë të vëllezër çysh ka mundësi besimtari më u bë fitnë me dynjan. Tash janë hapa këgja konkret. Tash ishin të përgjithshme, tash po flasim për diçka shumë konkret. Qysh ki mundësi ti me ra në fitnën e dynjas pa e ditë? Ose tu e ditë, varësisht. E para të vëllezër, ka ra në fitnën e dynjas. Në fitnën e dynjas, ai i cili rrugën e fitimit e ka haram. Edhe nuk e ka dert. Apo fiton me kamat, au hin kredit, aso hin kredit, me rëndësia ja ka njës biznisit dhe ka që biznisin për pjetë. As nuk i interesën atja po mashtran, as po mashtran, në peshore, në trektia, në lapsa, në prodhema, në produkta, se ka të gajlë heq. Pra nuk e ka dert, apo fiton halal, apo e fiton haram. Se ka dert. Pra fitimi haram, lakmia për dynja, e ka bon njeri me hi në haram. Ky ka ronë fit në dynjas. E sa njerë sot janë ronë fit në dynjas në vëllezër në këtë pikë. Dhime vëllezër, pasha Zotën vëllezër, për ju kalzoj sinqerisht. Kur vinë ka herë dëllë, më thëjmë, ballaj, be hoxha, për të një ki dëbre, pasha Zotën, do në gjami bre i ki që po kamarjera, puna tje dikona, u i ka tje krejt, ka punën e shef, atje s'punën heqa. Zakonisht, kur vlasëm për fitën e dynjas, thëjmë, që kjo fitën e dynjas? Kur ti për lakmisë pasunisi, merë, atje, ja merë ati shefit, 1 euro, 2 euro. Në peshora atje ngritë, ose ullë pak. Do të më janë gjitë një produkt tjetër i qetë diçka tjetër, ose i shetë diçka tjetër, ose. Problem shumë. Po pobre, po lakmija, me i të një ditë në vlohë, po prezent është Allah shpërblet. Kështë mundësia, po thënë, aja shetë një produkt, ajo kalzoj hala pak ma thjesht për me kuptu çka jena të folë, aja shetë një produkt, e ka përfaqësin. I njëjti produkt, i vjen për rrugëve tjera. Apo? I njëjti produkt, ai s'mashtron. Kur të qenë atje, ai s'mashtron kur gjë, i njëjti produkt është, nuk është të bon. Amo ata që e kanë marrë, ata e dinë ka e kanë marrë, njëjtin produkt. Thot ta banu në me marrë që të produkt edhe me shit. Apo kuptani? Për shembull, orbitin e merr dikon ose milken ose e merr e ki përfaqësin ti ki me shit. Edhe ai shefi ta jep. E tash ka orë ky tjetri, ky e din ku e ka marrë atje malira këtan. Edhe ty ta jep njëtin produkt, malir, edhe ty në çdo paketim të metet një shumë, sa atje prej atij që e ka përfaqësinë zyrtare është mashtrajt. Tha bana, subhanallahu wallahi. Të parët. Tana këtë kanë qef në bara, ka dikur që s'ka qef në bara? Ka qef apëtën, mos ban. Ban se ti e ke mashtru shefin tanë. Ai cili ka nëzirë në mëngjes me këmin me produkte, ai pret që ti ki mishit vish produktin e ti. Ai për që ata të pagun, ai nuk të pagun mishit produktin e huj. A më zështo? Andaj që kjo është në vëllazër, pa ta ka thonë për jam e rësëm. Shëqet në vëllazër, shumë është interesant ajetin cilë do ta përmendim. Shumë është interesant. Na kena një shpesh vish këtë pjesën e fundit. Po kursës na ka ra puna me e përmend pjesën e partë ajetit. Shpesher ju këna thonë, kur këna folë për rrezikun e shejtanit, këna thonë se Allahu subhanahu wa taala ka thonë wala tattabi'u khutuwat ash-shaytan, mos i ndjekni rrugicat e shejtanit, apo e këna përmend shpesh. Ndaj është ajet i njoftën, kur këna folë se shejtani ka rrugica, ka mashtrime, po pjesën e parë kur nuk e kena përmend, se s'na ka ardhur, tash na momenti me përmend. Thot Allahu xhalla shanu, ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. O ju njerëz, hani prej asaj që keni në tokë, prej halalit, prej asaj që është e pastër dhe është halal. Wala tattabi'u khutuwat ash-shaytan, mos ndjekni rrugicat e shejtanit. Në këta jetë për shembull ka mujtë më ardhë Allah subhanahu wa taala këta jetë me prutë të namazi, falë në mirë mëse njekni shejtanin, apo? Agjerën në mirë mëse njekni shejtanin. Aja, lëshmeria është perfekte. Se që të vjen ajo, të fitimit, të ushqimit, të ajo, të kjo, të gjanat cilat janë përditshme, të vjen ty modelet lloj-llojshme. Të lloj-llojshme të vjen. Wallahi ka herë kur më vin do me do pyetje çka din me bon njerëzit.
kamuflazha dhe mashtrime, la ilaha illallah, ti çuditësh vëlla, ku I ka shku menja, me I pas shku menja për hajr çashtu, çush I ka shku menja për sherr, me mashtru tjerë, çora kishëm bë. Pra ta thot pejgamberi sa pra, për të thot Allahu subhanahu wa taala, hani për asaj që Allahu subhanahu wa taala ju ka bë halal në tokë e mos I ndjekni rrugisat e shejtanit. Ndërsa pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thonë yati ala an-nas zamanun. Që atëherë ka thonë, ka më ardhur një kohë kur njerëzit nuk kanë më u mërzit. La ju bala, ato në shkurt bash menja se shkon, se ka dert atë punë. A është të fitu halal, a është të fitu haram? Dert se ka. Dhe kjo është alarm I madh. Pra secili që fitimi ti është haram, I dyshim, ai ka rënë në fitnën e dunjas. Ai mundet apo thon, sa herë përmendet dunja, ai mundet me thos astaghfirullah. Ç'është mundet me thon? Ama në praktikë atje ka e vrejti ose nuk e vrejti. E dyta në vëllazër, domethënë forma e dytë e ramjes në fitnën e dunjas është kur njerëzit tash shkon halo, tash kjo është më rrezikshme. Shkon halo të ngushtu rreti. Na shto të parën sieme, alhamdulillah, dhe lusë Allah në matë që s'tjem asë njën e pejneve, të parën. Ka motë smerë, me mashtru s'mashtran, mënosh me kojnë preces, alhamdulillah, halal me fitu mirë. E tash këtë dytën shkon rreti pak të ngushtu. Thot, dëmonë, ramja e dytë në fitnën e dunjas është kur njeri e tepron me angazhim në dunja. Halal është të fitu, amo e tepron në angazhim. Fart përmundohet për ta. Dhe më thonë, aj dunja s'ka vëpëtën. Sa që, zemra ti lidhet për mashtrimin e dunjas. Edhe problem pastaj me e nda prej saj. Thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, ja ejuha alladhina amanu, la tuhlikum amwalukum, wala auladukum an dhikrillah. O jo që keni besu, mos t'ju mashtraj, mos t'ju humb. Helak është humbje. Kur thët helak, ka buton është dikush që ka humb, ka përfundu. Sa që edhe për vdekje shpesher përdoret shpreja helak, ka vdek, mos ka kur gjën ta. E Allah subhanahu wa ta'ala përdet, mos t'ju mashtraj, mos t'ju humb juve, as emwalukum, as euladukum, as pasunia, e as eulad an dhikrillah, nga përmendja Allah subhanahu wa ta'ala. Nga se teprimi në angazhim në fitimin e dunjas është një lloj ramje në fitnën e saj, nga se të ka humb ose po të humb diçka që është shumë e rëndësishme, e që është përmendja Allahut subhanahu wa taala, që në këtë rast lidhet krejt, lidhet namaz, lidhet agjerimi, lidhet leximi i Kuranit, mësimi, dersi, ziareti, punë që kanë të bëjnë me Allahun subhanahu wa taala. Pra e largon njerin nga krymja e obligimeve të Allahut subhanahu wa taala. Pra ka rënë fitnë. Sa njerëz më vëllezër të na inin me të madh të thon po ne fal, ama puna është farz. Apo? Puna është farz thot. Të kallzon ty çka farzi. Të kallzon ty çka farzi. Cila punë farz? Kur e humb farzën e Allahut subhanahu wa taala, kur e humb namazin, kur e humb agjerimin. Në është vëllezër. Mënyra e tretë ose forma e tretë e ramjes në fitnën e dunjas, sa I përket në fitnën e dunjas, është kur atje të para të vëllezër ishte te dyta ishte angazhimi I tepër. Tash është dashnia e madhe për dunjan. Se mundet njëri ka mu angazhu pa e vrejt, angazhohet shumë edhe pse nuk e dën shumë dunjan, ama angazhimi tani se lëshën. Sa që e kish ka parusha. Tha I the kjo ol shumë për njënë, unë e po du me shumë, po kjesë për më lëshën. Dunjaja me bo me të kap, tani ti nashtë edhe ka herë dhe me dash me lëshu, nuk lëshën aja ty, se hin njeri në obligime, hin njeri në raport të ndryshme që pastaj duhet
Ndërsa e treta është dashnia për dunjon, kjo është shumë e rrezikshme. E që kjo dashni pastaj din me e vërbu njërin. Me e vërbu njërin. Edhe din me jahub busollën e shikimit, me jahub qartësinë e shikimit. Me jahub qartësinë e shikimit, që pastaj kjo të vëllezër me e qutë të lakmia edhe të tahmaqarllaku i papam. Qatë shumë e dënë dunjon sa që s'ka kush që i nxjerr diçka prej saj. Heq. Pra të Allah subhanahu wa ta'ala ka thënë wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. E ata të cilët veprojnë për kundër lakmisë tyre ose për kundër lakmisë së tyre, të vetës së tyre, japin edhe shpenzojnë rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala, që ta ka thënë Allahu xhalla shanu janë ata të shpëtumt. Ndërsa Ibrahim ibn Ademi ka thënë killatul hirs wat tam turithu as-sidq wal wara. Lakmia e pakt në dunja dhe kërkesa e pakt për dunjas, dashnia e pakt për dunja, ka thonë ngjall ose jep njërit vërtetësinë dhe jep sinqeritet. Nga se kur s'ki nevojë me rajt. A keni pa në kush për shembull që s'ka në tregti, në tregtinë e tij nuk ka shumë lakmitar që rran, s'ka nevojë vëllapën. Wallahi se t'ja nis. Me lyp më shumë duhet me rajt. Ati në i thët ta bajk, ti në i thët ta kthej, ati në i thët ne servi, ati në i thët ta kum kry, ati në i thët ta kum kry edhe pasoja pa Moj më dhon shamuj të panumër në vëllezër, fatkeqësisht, mballaj të panumër, po s'po du edhe për shkak të kohës, po du me ul nivelin e të ligjerimit për ndryshe, pastaj del njëri në shkallë që ty menja s'ta merr çka bojnë njerëzit, mashtrime, edhe do të mos dalin vetë për shkak të lakmisë së madhe që e kanë në veten e tyre. E katërta duar vëllezër, është dehja me dunja. Dhe kjo është dehja më e rrezikshme që dikush ka mundësi mu deh me ta. Dehja me dunja. A dehet njëri në dunja, vallaj dehet. Dhe pastaj, si rezultat i saj, i dehjes me dunja, ata kanë thonë, nuk ka dehje më të vështirë se dehja e dunjas. Sa nuk lëshon hiç. Dehja tjetër ka periudhë caktuar, të lëshon dikur, kthillesh, ama dehja me dunja nuk lëshon. Dhe pasojat janë shumë të mëdha. Për shkak se ai i cili është deh me dunja, ai dashnin edhe urrejtjen, afërsinë edhe largësinë me dikën e ka të përcaktuar veç me dunja. I dhe mirë është, e majtë e mirë është, si një muve, se majtë, se, pa që kime ta. Dhe këto ju na të nërëdhezën, ju na. Që Allah subhanahu wa ta'ala ka përmend për në kohën e pejgamberit alizam. Ka përmend për munafikat, ka u minhum me yelmizuke fi sadaqat. E ka për atyre cilët ty të gjojnë behane, për këthej kështu apëtën, në ndamjen e sadakas. Pejgamberit alizam i ka thonë. Pejgamberi tasëm ka thonë fein u'tu minha radu, në qoftë se ju jep ti aty në sadakata kënaqen, thonë bet këka. Wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun, në qoftë se nuk ju jep, ata e kthejnë domthon fytyrën e vërtet të tyre. Dhe kjo të vëllezër, sidomos kjo e fundit, është rreziku më i madh, i cili ndikon shumë, jashtëzakonisht shumë, edhe në pikën e kaluar të cilën e kena përmend, tek përçamja. Për shkak se kur njeri dehet në dunja, në lakminë e saj, në zbukurimin e saj, në fitimin me ardh, me fitu, me pas, me grumbullu, me zbukuru, me shtu, me rrit, me krejt, atina i humb gjykimi i drejt pastaj. Dhe kur të humb gjykimi i drejt, gjithmonë ka me dalë dikush në rrugë. Dhe kjo pastaj mbjell të njerëzit hased, mbjell të njerëzit xhelozi, dhe mbjell të njerëzit edhe armiqësi. Krejt se rezultat i lakmisë për dunja, i dehes mas dunjas. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, thot fa wallahi, edhe kjo është
hadith i madh në vëllazër. Ka thënë pejgamberi fa wallahi mal faqru akhsha aleikum. Ka wallahi nuk tutna për fukarallahun e juve. Stutna se dikush bëhet fukara edhe jo tani pastaj si rezultat të fukarallahut prishni e shkatrohni ja. Stutna për fukarallahun e juve ka thënë pejgamberi. Ani për çka tutesh ja Rasulullah për neve? Ka thënë walakin akhsha an tubsata aleikum ad-dunya. Po tutna se Allah ka më ia qel dunjan. Ka më ia qel Allahu dunjan. E pastaj ka thonë qysh i është qel atyne që janë ka para juve. E pastaj ja Rasulullah ka thonë fatanafasuha. E ju tani keni me bë garën ta. Keni mushty për ta. Ka thonë e pastaj keni me humb, keni mu shkatru qysh janë shkatru ata para jush, qysh janë shkatru ata cilët janë ka para jush. Ndërsa në hadithin tjetër me të njëjtin kuptim ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, "Idha futihat aleikum al-Faris wal-Rum." Ka thënë kur të hapni, kur të çelni, kur të shlironi përsinë atje e vendet e tjera. Ka thonë çfarë populli keni me kanë? Po i pyet sahabët. Ka thonë çfarë populli keni me kanë? Është përgjigje Abdulrahman ibn Aufi. Edhe kjo na jep një kuptim interesant vëllazër. Abdulrahman ibn Aufi e ka dhënë përgjigjen në bazë të bindjes vëllai që e ka pas, në bazë të asaj që ata kanë përjetu, në bazë të kuptimeve që pejgamberi alajhi ja ka mësuar. Dhe s'ka mujt me paramendu Abdulrahman ibn Aufi se si rezultat i hapjes edhe i pasunisë njerëzit kanë me kon ndryshe njëri me tjetrin, s'ka mujt me paramendu vëllai. Pa ta ka thonë Abdulrahman ibn Aufi, domthon kur pejgamberi më ka pyet çfarë njerëz keni me kon jo, kur t'ju qelet dynjaja dhe keni me shliru ato, keni me pas ato, ka thonë Abdulrahman ibn Aufi, ka thonë ne kul kema amran Allah, ka thonë kena me kon ashtu çysh na ka urdhëruar Allah, çysh kena me kon ndryshe. Përgjigje është normale, se nga se përgjigjen e ka dhënë pas mësimeve dhe të asaj që ata kanë përjetuar. Ama pejgamberi më ka pa diçka më larg. Pejgamberi më ka thonë au ghayra dhalik, apo ndoshta keni me kon tjerë. S'keni me kon që ata çush po thotë Abdulrahman ibn Auf. Ta me pas mësimi thonë ja Rasulullah, vallahi ja Rasulullah, çaja që ti e ke. Pastaj ka thonë pejgamberi sa të tanafesun, keni me bogara. Keni me bogara për dunjan. Pastaj ka thonë të hasidun, keni me pas zilin janë tjetrin. E keni me shkëmby haptë me janë tjetrin, dhe në fund ka thonë keni me urrejt janë tjetrin, dhe në fund ka thonë edhe keni me luftu janë tjetrin. Për çka? Veç për shkak se s'kem ditë me notu mirë në fitnet e dunjas. S'kem ditë, o Allah, edhe pash Allah, edhe mi u kallëzu juve në momente, ose raste, ose ndodhi të vazhdueshme, që na i ndëgjojmë në mesin e xhamatit të vllaznive, wallahi është shpesh herë është praktik, zbatim praktik i këtij paralemimit të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Andaj besimtari i vërtet e kupton çka është dunjaja, din ç'është mësil ta, din ç'është më notun ta, din ç'është më përdor dunjan, din ç'është më shfrytzu dunjan për me arrit nasin Allahut subhanahu wa taala, nga sa Allahu xhalla shanu tham më herët nuk na ka urdhnu dhe nuk na ka thonë me elan dunjan. Pra ata thot Allahu subhanahu wa taala wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah. Lyp me ato që Allahu ta ka dhënë darul akhirah, xhenetin. Që është shfrytëzimi i dunjas. Me që Allahu dunjan që ta ka dhënë, lyp e xhenetin, fitoj xhenetin me ta. Unë ju kam thënë shpesh atë vëllazër, wallahi atyre që Allahu ju ka dhënë pasuni. A dhe besoj o ka lecu Allah subhanahu wa ta'ala rrugën e tyne me fitu xhenetin. Me kry do punë, do obligime tjera që e kanë e pastaj përmesoj, s'munët vetë, po përmesoj, me fitu shumë. Mirë po, nuk jep aj që ka në gjep, nuk shpenzon aj që ka në gjep, po aj që ka kuptu kësisuj. Ka thonë, wala tansa nasibaka min ad-dunya, dhe mos e harro pjesën tonë të dunjas. Që që ka kuptu Sufjan al-Thauri, në Lazar, këtë ajet, ka thonë Sufjan al-Thauri, khudh min ad-dunya li badanik, merr prej dunjas për trupin tanë. Trupin tanë çka i vyn? Trupin, këtë rast, jetës, familjes, ka thonë wa khudh min akhiratik
edhe merr pe ahiretit li qalbik për zemrën tënde, nga se ajo është deponimi i sigurt që njeri e ngrit edhe e çon atje. Po i përmendëm edhe tri çështje në vëllazër, nga se mendoj se janë të rëndësishme, nga se këtu tash na flasim pak më personal. Ti në cilin pozicion je? Ti ku gjinesh? Tash është në përgjithshme, tash po flasim për diçka shumë personale. Njerëzit në raport me krejt çto mësime që i morëm deri çitash. Krejt çto që i përmendëm deri çitash. Njerëzit ndahen në tri kategori. Këshir mirë, në cilën pigjon veten. Njënën për tyne zban pakon. Ashtu dikun pak më pak e dikun pak më shumë, po që aty kemi me kona, pëtën. Njënën për tyne. E para, ata njerëz të cilët dunjoja i ka rëmby, i ka fshin, dhe janë bo rëb të saj. Rëb. A bat një rëb i dunjas? Wallahi bat. Bat, pëtën. Dhe, bëdu me ka duvish një rast, sët që më duhdi. Ky rast ke në vetur, në makinë, në kerë, me disa vllazni, edhe tu e hecë rrugës, për ja lyp vllau telefonin. I tha, ama telefonin vllau, se ishën dy vllazni në kerë, edhe ky tha, se kam. Kështu thjesht njerë, kështu se për mas e ki. Jo, tha ti e ki telefonin. Jo, Allah tha se kam, kështu se ti e ki. Jo, ti e ki. Jo, më tha se kam, kështu poshtë, kështu naltë, se gjanë të kërkon. La ilaha illallah, veç filloj me ndryshu, dhe më sjellja e tij në qatë mas, në vëllezër, sa do që ju mundi mi paramendu, ma shumë se sa kaq është. Jo tash në vish pikëshyri, s'kena, po e vërshgaj që ka po të më bapë, tash, po pret të thirëm telefon, nështë të thirë atje ku me telefoni, ku shko, ku hup, ku me je, po, edhe u bo lëp u qu, levizet pa kontrollume, poshtë nalë, dikura, po elhamdulillah e gjetë. Allah, dikura ka gjetë. Tash, njëtën ku gëzimi se e gjetë, njëtën ku qysh ketu ma hup telefonin. Ko gjamati s'kum pa që asë s'kene. Djemë të mirë shumë ata, shumë habiba, vallaj shumë i du, në kërë i kisha me veti. Ama nuk besanit në valdezër. Ma se e kreu qëtësu paka, për i flasë, thash, Allah, thash, du me ta bovesh një pytje. Thash, andihesh që shtë me bo me të hup në namaz. Andihesh që shtë. U mënu më thash, vallahi nuk nihesh. Unë thash po flasë për zanën tonë. Jo ti thash, pas njën e pejneve. S'nijëm, Allah zni. S'nijëm. Nuk nijëm se, me të shka i kena zavënsu sanët në zemë. Pra ta, grupi parë, kjo s'lidhe dhe me këto që përmena, grupi parë i njerëzve në raport me fitën e dunjos janë ata të cilët janë bo rëb të saj. Dunjaja ja u menaxhon, ja u kontrollon krejt çka ata duhet me bë, komplet. S'ka vakt për familje, s'ka vakt për shoqni, s'ka vakt për Allahun mohit se hiç, s'ka vakt për kurrë, ajo është rob i dunjas. Për të cilët ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam, ta'isa abdud dinar. Shkatroft, humt, robi i dinarit. E ka përmend, por ka mundsi njëri me ardh rob, mu bë rob i dinarit. Allahu na ruaj. Kjo ja menaxhon, kjo ja kontrollon. Do dunjaja ja cakton prioritetet, ja cakton rrugë, çka duhet me bë këtë dunjaja. Këta los Allahu në matë në runë, Allahu prej tyne. Kategoria e dytë, vëllezër, është kategori komplet tjetër. E kundërt asaj, ata të cilët smerën me dunja hiç mërziten. As për fëmijën e vet me i majt, as për familjen e vet me i majt. Bëhen lyps të tjerëve. E pejgamberi sa më ka thonë, me uqu dikur në sabah, ka thonë, me marrë një litar,
edhe me dalë me mbledh kranë gjithë ditën, është ma mirë se sa me shtri dorën me lyp. Se këta tash të kundërtën, zgjedh punë, nuk zgjedh punë, gjanë gjivle, gjanë vorca, gjanë ata, gjanë këta, Vëllezër nderuar, më mirë është me fitu 20 euro halal në muaj nëse është, se sa 100 euro me të dhënë dikush të falë. A kuptum? Çfarë do të mëson feja? Pejgamberi na ka ardhur në hadith, pe haditheve të rënda, të vështira. Ka thënë pejgamberi sa ditën e gjykimit, ata të cilët kanë lyp pa nevojë, kanë morën gjallë pa mesh në fytyrën e tyre. Ju ka rënë mishi nga fytyrat e tyne, se rezultat që ju ka hub marrën këtë dynja. Këta e në të kundërtën, ka pas këtë në historinë, këtë Omeri ka një kështake, dini. Omeri u hinë e në gjami, i ka pa dë, ka shkani të bon këtu, ka në përboj me badet, ka në me punu në i sanë, ka jana, ka në shtake. Ka ja, shtake e në i gjavla. Shtaki ka një komera dhe më ka dhë, dini, sa Allah subhanahu wa ta'ala dukat për qeli nuk qenë. E ka që dukat e kuj për qeli. Pejgamberi nëse me kalut s'ka pranuti, dhe kuj, se qenë dukat për qeli. Pata i shku një henjani, dhe më të regu një transmitim, ka shku një henjani, ka dollë në për rrugë, në për malë, në për asë, dhe i ka gjithë dy zaj në malë. Njonin sakat, dhe më thëmë me të meta, e ai tjetri s'po mund lëvizë, zogu tjetër të shku të ja çu ushqimin ngoj. E ka thonë, subhanallahu, ka thonë, çfarë më ka thonë po zoti po ta çaj ka? Çu ka thonë ky zogu spilen ka thonë me cuf. Pja çon rrezikun, pja bën rrezikun. Edhe kthy të shtëpia, e ka marrë doni me një shtëpi atë po rren. Apo po pret, hoxha në xhami pe lyp, ditë 2 ditë 3 ditë speshe ku është. Shkon të shtëpia, ku me të vilanë dhe vallaj që aty dy gjëra ka dhënë të me vetëm çati atë. Ku shkon? Atë ha vëlla më çka u bën? Ku dhe ku gale të detit, ka në pas Allah për çaj ka rrezikon. Kan ku e pave, ka thonë çështë 2 zaj apo tani pas. Ha ka thonë Allah. Ka thonë pse nuk zgjedhë me kon që ky zogu që çan rrezikun dikon. Po zgjedhë me kon që ky zogu se e merr rrezikun. Ti ke pa 2 zaj, pse zgjedhë me kon që ky? Me kon ky tjetri. Ti më po se bëj mja çu rrezikun diku, ja më po se bëj më marr rrezikun atë. Pra kjo kategori, kjo është temë xhana, ato ka nevojë shumë e fol. Shumë e fol tamton. Po mjaftojmë me këta si dy ekstremet. Të parë të cilët janë bërë dynjas, dy të cilët smerren hiç me dynjën, kupton edhe bëhen barr e të tjerëve në dynjë. Ndërsa mesatarja është ajo të cilën padyshim ne ka mësuar feja Allah subhanahu wa taala, na ka mësuar mësimet Allah xhalla shanuhu, e është ajo të cilën Allahu xhalla shanuhu thot rijalun la tulihim tijaratu wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salah wa ita'iz zakat, deri në fund të ajetit ka thënë Allahu xhalla shanuhu janë burra ata të cilët tregtia tyne, puna tyne, gjallënia tyne, gatishmëria tyne nuk i ndalon ata prej ibadetit, prej namazit, prej dhikrit, prej përmendjes Allah subhanahu wa taala, kanë arrit me i bë bashk. Ka mundsi njëri me bë bashk. Ka mundsi njëri me bë bashk në vëllazër. Këta janë ata të cilët e kanë nxjerr dynjën pe zemrave, mojnë dorën e tyne, e pastaj në dorë as nuk bën në rrap tyne, edhe këta e menaxhojnë, as nuk bën nevojtar për ta nga se e kanë dorën e tyne. Çita duhet me kona. Nga se na ka mësu feja Allahut subhanahu wa taala. Të jemi të tillë, pra të cilët e kemë bashku, vallahi në vëllazër, ne kam përmendur disa herë, gjeni një tregtar i madh në Medinë, tregtar i madh në Medinë, s'po flasim për kësi, po flas tregtar i madh, apo e për të cilin kanë treguar familja e tina edhe të afërmit të tina se çdo 3 ditë e ka bë hat me Kur'anin. Me krejt tregtin të cilën e ka pas. Po ka mundësi me bë bashk, kur njeri e nxjerr dynjën pe zemra edhe e marr në dorë, nga se kështu na ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wassalam. Ka thon Matar al-Warik, një prej dietarëve, ka thon me të cilën po e përfundojmë, ka thon kur e ka përshkruar, domthon kur i ka përshkruar sahabët e i ka përshkruar këta burrat më, ka thon kanu yabiun wa yashtarun. Këta janë njerëz të cilët kanë blerë dhe kanë shit, kanë bërë tregti, kanë punu, kanë gjallnu. Kjo ka në tyne. Po pastaj ka thonë wa idha sami'a an-nida, lakin kana ahaduhum idha sami'a an-nida, mirë po kur najoni për tyne kanë dëgjuar ezanin, thirrjen,
E kjo thirrje në kur të vishë ezan, është thirrje për punë të hajrit, thirrje për xhami, thirrje për me mësu hajrin, thirrje për me bë mirë, thirrje me kur e kanë dëgju ka thonë nidan, e që nidaja kryesore është namazi këtu, ka thonë edhe në qoftë se në peshore e kanë pas mallin e tyne, e kanë lanë edhe ju kanë përgjigj ezanet edhe thirrjes për mëkon të Allahu subhanahu wa taala. Që ky grup kanë pështu edhe kanë mësu, me notu edhe me dalë në brigjet e fitnes ose shpëtimit nga fitnet e dunjas, e që lutos Allahun subhanahu wa taala të na bëj nga ata të cilët do dalim në brigjet e fitneve të shpëtuam dhe të lehtësuam me ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Hadha sallallahu ala Muhammad wa ala